Të dashur ndjekës, sot do bëj një recetë shumë të vjetër, që kur kam qenë unë fëmijë, thonë rreth 60 vite, që e majmen unë e vogël fare, që e bënte nëndaja ime, se me atë kemi jetu dhe jemi rritë, dhe ajo gatimet e Tiranës i qante. Ishte një akshie e vërtetë, kështu thuhej në atë kohë, nuk thuhej guzhinjer, akshie. Ishte pranishme në përdasma, në përvdekje, në synet liqe, çfarëdo festa që të kishin tiranësit, ajo ishte e para me lukë në brez. Dhe këtë recet e bën të gjithmonë për babën tonë, e dhënër e kishte me gjithmen, po e trajton të si qunë, dhe aje përqen të shumë, u therte në i pul, në i gjo, a kishim long mishja dhe me uj, edhe vlajim e përqenin shumë. Dhe unë, zakonisht, ja bëj dhe burit tim dhe unë sot për drejt kam pulë me patate, a i nuk e ha, nuk e fut në gojë dhe do më bësh fërgesën time, thot. Në këtu kam longun e pulës, do dal me njerë në tim dhe këtë fërges do të bëj me mil misri, po nuk do të bëj me pulë, sa i nuk e pëlqen, po do të bëj me ves kuq me sipër, o me ves të rathme, o me ves sy, si t'ju pëlqej, ajo është mbas dëshirës. Është një recept që të qit nga situata, edhe të presësh burin s'ke gjonë në shtëpi, një lugë mirë misri, maro dreka. Edhe i gotë kos, verë është, ta shi filloj nga puna dhe të nxerën e kam të hershme, ju kam për 7 relikeve të mija, që i kam të vjetra dhe i du për këto gatime tradicionale. Këtu kam o long pule, mos e veni fare në dyshim edhe më ujtë nëzit, vetëm gjithmon duhet jetë nëzit. Me long mishi nuk bëhet, long pule ose ujtë të zakonshëm e bëhet shumë mirë. Tu kam 2-3 lugë me voj, e kam përzi voj ullini me voj gjele, se zdu që tjetë shumë voj ullini. Është shumë e përshtatshme me t'lynë, po thuj, unë nuk e hadot, asë ti më shojtë se dhe aji është i më shumë. Ta shi do të ali të ngrofet mirë. Në këtu ka marë mjëllin e misri, gjitha ne ka mjëll misri, ti thush kërë qëhet mjëll misri për bukë, ju për balakume, duhet jetë pak më jashpër, pra ne i them duhet të cilësohet ajo ke blerja ose te etiketa në supermarket ku e merë. Po duhet pa tjetër që pak njëra tjetë nëzhetë. Dhe unë do të ahedhë këtë lugën, ja, si që kam, me maj. Kaj, nuk do i hodhë ma. Tashi do të ahullë fare dhe do të bëj avash, avash. Do të ahullë pak fare, e si puna halvës, do më të rezinë e vetë. Në këtë e kam mil misri të verdhë, këtë gjeta, nëse del me përhedhët fërgesa. Gjithmoni i përshtatem traditës në çdo gatim, nuk e nisë edhe nga tenxherit e nga enë, më pëlqejnë më shumë ato të hershme, se sa këto moderne që kanë dalë inokset për këto lloj gatimesh. Janë receta të thjeshta, unë di shumë nga këto që plotësonin vaktet, se në atë kohë as u ishte, dhe do t'ju a bëj dhe ju, me speca, me çdo gjë, me dy përbërës të hani bure gru, a rinia, gjëra që nuk kanë shumë saltanete dhe pa e derdë bugjetin. A shi do e lej, pak të bëhet, pak, avash, avash. Në longun e kam të nëzit, edhe me uj të nëzit, po gjithmon uj do e tjetë uj nëzit. Është shumë e shishme, do të aprovoni, kush ka dëshirë, kush është tiron se njetë fërgesa tona që bëhen me mjëll misri, mund të bësh dhe me djath të skuq, kam dhe recetat atila, jam pa kosto dhe shumë të shishme. Biles tim shoj, të ashi që o veri shoqërome nga i shishe birë të ftot, knoqet aty në balkon, zdo gjo tjetër. Ja, dhe mili, kur fillon të bëhet, si bëj kaf, gjyrë bejsh, i themon,
aq, nuk duhet ta lësh dhe më shumë, se fillo edhe i thtohet, ja, mori ngjyrën e duhur, ta shti marrë dhe i hudh longun. Ja, tu e pa me sy, tu u trash, tu i hudh naj qik. E lejer kaq. Do dhe pa kryp, me thonë të drejten, se gjitha do krypën e duhur, jo ta të i kalosh, pra ne dhe unë të gjitha gatimet i provoj, se del jo pashia, ose te pronë, se ha do të farë. Kjo është pjesa më rëndësishme, gatimi, krypa, gjithmonë çdo anvis, manë 2-3 lukë, mirë misri në shpi nuk e dihet, njeriu i duhet për një pjelë, mi themi ne, për një fërgesë, ose kur bëjnë një byrek me spinoq të qastit, do pa tjetër i qik i hedhin e peronzo i qik spinoqin të thithi ato lëngjet e tepërta, që të dali byreku i shkrifët, pra ne duhet me i majtë gjithë do anvis, pak mirë misri e pak mirë grune. Gjithmonë e ka marifetin, të azish pak avash, të mori dhe shien e longu dhe shien e milit, që është ka vërdis. Edhe avash avash sa i del edhe i nyra si për. E dihet fërgesat hajnë me qap, nuk hajnë me luk. Po edhe i qik luk edhe i qik qap, kur i thonë, jo se s'ke, po të shion. Ja, dhe fërgesa po vjen drejt funit, një gatim shumë i shpejt dhe shumë i shishëm, provojni, nuk do ngelni kur të zhgënjëm, se unë e di dhe e shioj shumë traditën, kështu që edhe ju do ngelni shumë të kënaqur. Tu kam bë një thel purdhe, gjithmonë hurdhën e kam me pikatore, është mënyra ime, po që ti bësh të gatime e dum pa tjetër pak, mund t'i idhni dhe më shumë, do shtoni dhe dozën e milit, varet nga familjarët, unë ja hedh tashi për shije, se do pa tjetër. Është recetë që e pranon shumë hurdhën. Ja kaq, po s'ka nevojë sa ajo merr aromën, sa është e freskët, e shtypme në qas. Ashti të mund të zbrazës me tavdheu, me qatmunesh, unë me një tas porcelan të trash, nuk do të afus në furë sobës, është piku i vapës, edhe kjo hajt edhe pa furë, nuk ka nevoj fare, tje dimër është e domosdoshëm, po tashti, s'ka pse, edhe me hargju korentin kotë, do t'i hedh vetëm, vezën sy, dhe është në regull. Tam lej njerë të mori valë, atere do të regoj trashin e vërtet, mili, pa mor valë nuk e të regon dot. Asi 10 minuta s'kam bi kokë të kësaj, se djetë fërgesat nuk janë shumë gatime të vështira. Ja dhe fërgesa, mori valë. Është lidhë të mamë. Nuk duhet më e trashë, duhet jetë pak e derdhur masa. Ja, e lidhë, sa të qisi u njërën si për. Jo të mullume, gjithmonë fërgesat bëhen të zbulume, duke i nejte koka. Ja dhe fërgesa, maroj, ynyrën e qita sipër, e lash 5-6 minuta, në zjarë të fikme, e kam fik komplet, avash, avash, ajo në të rezine vetë, ynyra ka dalë sipër komplet. Tashi e kam gati për ta servirë. Ja dhe fërgesa, u bogati, tash i hudh pak piper të freskët, sipër. Është shumë e mirë, provojni, se do ngelni shumë të knaqur. Është një gatim perfekt i rëndës. Na bëftë mirë.
I bëf mirë burit tim se harrova me ju thonë, se a i e ka zgjedhë për vetën e vetë.